Sali Berisha ka dalë në deklarat për mediat pas tensioneve të krijuara në kuvend ku deputetët e BT-s përmbysën karriget në foltore. Në fjallën e tia i theksoj se mos bindja civile sot kishte sukses ndërsa nuk ka kursyer akuzat për Edi Ramën. Mes të tjera, shkreu i PD-s theksoj se do e vazhdojnë betejën derisa të krijohen komisionet hetimore. Matej Berisha shtoj se kjo ishte seanca e turpit që u shërbye nga mercenar deputet, që s'kan kotin minimal etik të ligjit dhe të kushtetutës. Por si pas Berishës, opozita do të vazhdoj betejën deri në krijimin e komisioneve hetimore. Si linde e parlamentit, është aftë të shkatroj çdo gjë për hirë të Edi Ramës. Por e garantoj Edi Ramën se nuk ka lindë në botë që ta mbroj dotate dhe se për puçin e ti për grusht e shtetit, brëna shtetit, do me thanë, për marjen e pushteteve të parlamentit dhe blokimin e të drejtave kushtetuese të deputetve në tërsi, deputetve të opozitës të veçanti, ai do të trajtohet si puçist dhe do marë përgjigjet që meriton. Mos binja civile, sot ishte sukses i radhës i deputetve të opozitës. Ju e patë se si e kishën rrethuar parlamentin, ju i patë se si ishën vu 15 në një derë, por asgjë nuk pengoj dot. Aksionin betejnë pakthim të deputetve të opozitës dhe u detyruan të funksionojnë si në klandestinitet, si në shpellë. Kreativiteti i mosbindjes civile në mbrojtje të parlamentarizmit, në mbrojtje të kushtetutshmërisë nuk njeh kufi. Kjo është seanca e turpit, e në të cilën u shërbye nga mercenar deputet që s'kan kodin minimal etik të ligjit dhe të kushtetutës. Janë mekatar. Ata që folën sot janë mekatar kryesor në grupin parlamentar dhe unë i thash ati sin sa aje bën për herë të dytë. Aje është i grabitqar i pasurive publike të banorve të fshatrave të Vlorës me një gurore. Ka detyruar të largohen kush e di sa e sa familje, vazhdon me pazaret të tjera, ndaj dhe e kanë të kapur dhe flet këtu në mënyrën më të turpshme, pa asnjë lloj e të kodi etik, pa asnjë respekt për ligjin dhe kushtetutën, por ne nuk dekurajohemi nga Petro Koçër dhe këta lloj deputetësh sklever të Edi Ramës. Ne vazhdojmë betejnë tonë, gjerë në krimin e komisioneve hetimore parlamentare, gjerë në hetimin, në çdo qindarë, të sarajeve të surrelit të ngritur ambi krimin, në kuptimin të ngritur ambi rishfetin nga të nërtuar nga nërtuos pas shpërblimeve që u ka bërë Edi Rama me punat të tjera. Edi Rama ka deklaruar gjithsejt në kohën ndërtimit tyre, 3.800 euro dhe 400.000 lek. Parku, 5.000 metër katror, është një park i marë, i blerë, me një çmim të pakten minimumi 10-12 herë në të lartë, se sa të është deklaruar dhe është blerë në kushte flagrante të shkeljes së ligjit. Edi Rama do hetohet për çdo udhtim të tij. Do hetohet për të gjithë për 140 udhtime në 2 vite, të cilat ju kanë kushtuar taksëpaguesve shqiptar mbi 22 milion euro. Do hetohet për të gjitha takimet që ka bërë në këto udhtime. Flitet gjerësisht se në Dubai takoj klanet e drogës, ndër të tjera edhe ortakun e vllau të ti Olsi, famozin Amant Josifi. Unë ju kam deklaruar ju kam denoncuar ju, se koncentrat e Amant Josifit janë të gjitha intakte, dhe në vend të tyre,
janë arrestuar djem dhe vajza që s'kan patur absolutisht asnjë lidhje me vjedhjen e parave nëpërmjet Bitcoinin nga grupi Milton me përfaqësuesin numër 1 në Shqipëri, Aman Josifin dhe Olsi Ramin. Do jetohet Edi Rama për të gjitha aferat e ti korruptive me PPP. Ju e shifni se si djegësi Tiranës është tërsisht i pahetuar. Djegësin e Tiranës, Edi Rama, është njeriu që i dha kompanisë së ndërtimit, kompanisë së vetë, 8% bonus, 8 muaj para se kompania të krijohet. Ju duhet, qytetarë duhet i dinë këto, ne do i faktojmë me dokumenta. Edi Rama është njeriu që i përmbysi strategjinë e trajtimit të mbetjeve urbane në Shqipëri për të futur, për të instaluar strategjinë e djegësa me cilin vilte. Do jetohen të gjitha PPP-t e shtetësisë, sepse aty është një nga krimet më monstruoze të kryera ndonjëherë mbi shtetin e shqiptarve. Vetëm sterilizimi ka kushtuar mira jetë mbasi. Mira qytetar mbetën të pauperuar për shkak se spitalet nuk blinin dot setet e sterilizimit me çmime 80 herë më të larta se sa para sterilizimit. Do hetohet Edi Rama me shushunjen e kunatit të tij që quhet Vilma Nushi, e cila për të plaçkitur dhe grabitur paret e takspaguesve regjistron në check-up me 10 mijëra individ që janë dalë nga kjo jetë prej vitesh e vitesh. Do hetohet Edi Rama, nuk mund mos hetohet. Për të gjitha investitorët strategjik, ju e patë se si ka dhanë 400.000 metër katror plumb gjoks. Do hetohet. Porositësit me pagesë të vrasve, do hetohet. Edhe për lutjen e tij, i cili ka qenë një nga personat më të ndjekur nga autoritetet shqiptare dhe partnerët ndërkombëtar. Dhe tani i kapet veljera dhe shkon rëmben veljerën e ndjekur nga autoritetet italiane për kokainë. Do jetohet të gjitha lidhjet. Edhe kjo që patë sot, nuk i vu treju, ta u lanballën me Niko Peleshin. Çfarë ishte ai diskutim, thoni ju? Ja mori Stiljanun, taulanti. Ja hoqi, kishte Nikoja linjën e ti të trafikut për në Greqi. Ja hoqi e mori taulanti, absolutisht asgjë tjetër. Rivalitet në drogë, rivalitet në krime. Ky është realiteti hidhur i këtyre ditve, i kësaj qeverie. Beteja vazhdon. Edi Rama dohetohet për të gjitha krimet e të mërshme që ka kryer. Me tendrat, me Covidin, me këte manastiri liu. Pra, ne në qofë sa ju nuk ka frik nga hetimi të pranoj, përndyshe grushti i shtetit do përmbyset. Zoti Berisha, ditën e ejte me shumë gjas, buxheti do të kaloj, duke parë edhe vimësinë e seancave. A keni ju një plan kreativ, si që quajtët pak më parë, për të ndaluar, Zoti Berisha, sepse edhe seancat e kaluara është bërë buxheti për 5 minuta dhe ai miratohet, domthonë hyn në fuqi. Juve ju mbetet vetëm kreativiteti dhe flakadan. Isa, ne na mbetet parlamenti, atyre u mbetet turpi, u mbetet klandestiniteti, u mbetet shkelmimi kushtetutës, u mbetën të gjitha. Kështo çdo gjë e pa bota. Lajm botror u bë, parlamentin 4 buxhetin 4 minuta. Pra, e vërteta është që parlamenti nuk ekziston. Pra ata që i thon parlamentit parlament, pra ata që i thon kushtetut, parlamenti ka kaluar në klandestinitet. Tani sigurisht që masat forta do merren
për radhën që vjen, në mënyrë që përsëri bota të shoh se cila është ftyra e vërtet e narkoregjimit të Tiranës. Zoti Berisha, ju thoni do hetoni kryeministin Rama, por ndërkohë majoranca ju ka kyçur derën, le të themi, komisioneve hetimore. Ndërkohë që betejë vazhdon, cili do jetë hapi i radhës dhe çfarë nuk kuptoni me grua shtetit? Grua shteti është kur njëri pushtet, njëri nga pushtetet, merr pushtetin organeve të tjera. Besoj se është shumë e qartë që Edi Rama, përveç pushtetit ekzekutiv, ushtron sot i plot fuqishëm pushtetin gjyqësor në përmjet larove, në përmjet mercenarve të ti, të cilët bëjnë çdo gjë përveç ligjit. Edi Rama, pasi mori pushtetin gjyqësor dhe vendosi në thundrën e ti të plot atë që unë e quajta që në fillim skapi partis, tani kaloi në marrën e pushtetit të parlamentit. Çfarë është pushteti i parlamentit? Pushteti i parlamentit është e drejta kushtetuese e 1/4 të 1/4 të deputetëve për të kontrolluar qeverinë. Është rruga më kryesore e ushtrimit të sovranitetit të zgjedhjeve shqiptar si fuqi e tyre për të kontrolluar pushtetin e qeverisë. Është klasik grua shteti brenda shtetit. E drejta, të kuptohemi,